Me qëtë emisionit sot, tash jemi me rubrikën Sot në Kosovë, ku tëftuar kam Rika Klokoqin, e cila së fundmi është bërantare e Këshillit Rinor të Ballkanit. Rika është mësimdhënëse në shkollën filore Ismail Qemuajli, dhe për më tepër, ajo do të na tregoj vetë për rrugtimin e saj drejt antarësimit në Këshillin Rinor të Ballkanit e të gjitha synimet dhe qëllimet e saj me këtë mundësi të re. Mirëmëngjesi Rika dhe faleminderit që jeni në emisionin. Mirëmëngjesi, faleminderit për ftesën. Atëherë, si që më prezentuat, tashmë unë jam një randër antarët e Këshillit Rinor të Ballkanit, e cila ka marrë përfaqësi në Kosovë. Po ndalem pak tek historiku i Këshillit Rinor të Ballkanit, është themeluar në vitin 2017 në Selinë, Tiranë, ku operon në katër fusha kryesore, në atë të arsimit, të mjedisit, të inovacionit dhe të mjedisit, dhe të energjisë renovushme. Duke pas parasysh që ne ofrojmë dhe promovojmë bursa studentore, praktika pune, ofrojmë punë për të rinjët, duke u bazuar pra në performancën e këtyre praktikave, ofrojmë po ashtu trajnime dhe konferenca të ndryshme për fushat të ndryshme dhe për zhvillimin profesional të profesionistëve të caktuar në këto fushat të lartësekura. Duke pas parasysh gjithë këtë angazhim që Këshilli Rinor i Ballkanit e ofron, ne i kemi dy linja kryesore në të cilat i zhvillojmë projektet, dhe këto dy linja kryesore janë kur ne i marim projektet dhe i zhvillojmë ato vetë, duke filluar pra nga kreativiteti i Këshillit nga zero, dhe njëkohësisht edhe duke ju ofruar ndihmë dhe projekteve të tjera të cilat janë në zhvillim dhe që ka nevojë. Rika, unë e përmenda që ju jeni mësimdhënëse në shkollën Ismail Qemuajli, me të gjitha angazhimet që kërkon ky profesion, si arritët që të bëheni pjesë e Këshillit Rinor të Ballkanit? Po, shumë e vërtet, të jesh mësuese është shumë ngarkesë madhe, sidomos kur pritet shumë angazhimi madh nga vetë mësimdhënësi, po duke pas parasysh që Këshilli Rinor i Ballkanit ofron edhe fushën arsimit, unë e kam gjetur veten aty, dhe duke i ndjekur të gjitha trajnimet dhe konferencat e tyre, kam marrë edhe zhvillim profesional nga ta dhe kam pa të arsyshme të marrë degën në Kosovë, në mënyrë që të gjithë mësimdhënësit kudo në Kosovë të jenë sa më afër Këshillit, se duke pas parasysh që Këshilli ka shumë pjesëmarrës nga gjithë Ballkani dhe nga 50 vendet të botës. Kemi pas të arsyshme që të zgjerohemi edhe në rajon. Me të gjitha aktivitetet që imbulon Këshilli Rinor Britanik, duke përfshi edhe degën në Kosovë dhe pjeset e cilës tashmë jeni edhe ju, cilat janë aktivitetet edhe cilat janë synimet dhe qëllimet që ju presni të realizoni në vazhdim? Atëherë, kur flasim për programet cilat i ka krijuar Këshilli Rinor i Ballkanit, i kemi disa platforma, platformën Today's, platformën Plus Education dhe disa platformat të tjera, do ndalëm tek Plus Education, e cila ka për qëllim pra ndimimin e mësimdhënjes dhe mësimdhënjes pra e fushës arsimit, ku të gjithë mësimdhënësit do të kenë mundësi të ndjekin zhvillim profesional, duke ndjeku ligjërusit më të mirë vendor dhe ndërkomtar. Edhe këtë vit, si qdo vit tjetër, kemi në plan të organizojmë pra konferencën e cila do të mbahet me 22 maj për mes platforma online, e cila po ashtu është në Trigju, ku të gjithë ata të cilët do aplikojnë për ndjekin e kësaj konferenca, dhe të kjenë mundësi të ndjekin konferencen në gjuën që ata e kuptojnë, pra në gjuën angleze, shqipe dhe serbo-kroate, ku pritët të jenë 1000 pjesëmarës. Qëllimi është që të lehtësojmë atyre procesin e mësimdhënjes dhe mësimdhënjes, njëkohësisht edhe do të ketë ligjërues ndërkombëtar dhe vendor, pra ligjërues më të mirë. Rika, a ka bashkëpunim ndërmjet antarëve të shteteve të ndryshme të Ballkanit në këtë rast, edhe a keni pas ndonjë komunikim apo ndonjë shpërndarje të ideve bashkëpunim të këtij lloji? Po, duke pas parasysh që dega në Kosovë tashmë vetë është hap, qëllimi jonë është që ne të përhapeni edhe në të gjithë rajonin,
e Ballkanit. Nikosisht jemi në bisedime që të vazhdojmë edhe me Maqedoninë e Veriut, të hapet një degë atje në Bosnë dhe Hercegovinë kështu me radh. Pra do shohim të jemi sa më afër këtyre pjesëmarrësve që ndjekin trajnime dhe ligjëratat. Këtu programe të cilat i ka Këshilli Rinor i Ballkanit, padyshim që do të jenë programe të cilat pretendojmë ti fuqizojmë edhe në Kosovë, duke lidhur kontrata dhe bashkëpunime të ndryshme me Universitetin e Prishtinës, njëkohësisht me ambasadat të huaja në Prishtinë dhe shumë kompani të tjera që t'ju jepë mundësi pra dhe të rinjëve të kenë praktika pune, pse jo edhe të punsohen në bazë të performancës. Mrika, faleminderit shumë dhe shumë suksese në të ardhmen edhe në realizimin e planeve. Faleminderit për juve. Ndërsa shikues të dashur, unë po vazhdoj të